propozitën. Keni ndërmarrë të cilën nga ato? Po propozitën. Keni Ilir Metën në krye të një partie opozitare që është Partia e Lirisë? Që në momentin ne të bëjmë marrëveshje fjale. Po. Të ruajmë higjienën e emisionit dhe të flasim për tjetër gjë. Nuk do për opozitën. Pra, keni ndërmarrë ju si mazhorant. Totalisht anti-higjenike të flasim për Ilir Metën, më beso. Keni ndërmarrë një iniciativë, disa iniciativa ligjore si mazhorancë, për atë që Taulat Balla e përdor me termin despionizim. Nuk është ndërmarrë ajo iniciativë për asnjë parti politike dhe për asnjë kryetar partie, ajo është një iniciativë e ndërmarrë si rezultat i një boshllëku në ligj, i cili boshllëk që nuk lejon që të për të cilin autoriteti dosjeve ka vite që ja u kërkon në fakt, por që ju e ndërmorët këtë hap vetëm mbas historisë si një emaili anonim për një politikan lart. Nuk lejon që autoriteti dosjeve të hetoj ata që kanë kaluar filtrin e komisionit Bezhani dhe Mezi. Komisioni Bezhani. Po pra, po. Autoriteti dosjeve ka vite që kjo është kërkesa e autoritetit dosjeve.